lajmet për një luftë të mundshme në Kosovë e kanë vështirësu punën tonë. Do të thotë kompanitë gjermane, cilat veç janë këto, cilët kanë edhe drejtarë të deleguar këto, e kuptojnë që nuk ka ndonjë risk eminent, e dim që konflikti është izolum vetëm në veri, e kuptojnë edhe komplet prapavin historike dhe politike, nuk është që ata jënë të shqetësum. Nëse analizojmë këtu tradicionalisht të investimet të huja direkte mbrapa ty në fshirë diaspora jonë, ju e dini që jënë mbi 500.000, jënë fakt 542 mi persona që jetojnë në Gjermani që kanë priardhje nga Kosova, që në bashkëdhëtarë tanë, edhe këta, do të thotë, shumica investimeve të huja direkte akoma është të dominu në sektorin e patunëshmërive. Mirë po që ka kemi vrejt vjetë është që ka një diversifikim, të thotë ka investime edhe në prodhem, ka investime edhe në sektorin financiar, e kjo po na gëzon shumë. E lajme nga bota. Vladimir Putin po që...